Masat parandaluese për të penguar për hapjen e COVID-19 në vendin tonë janë përshkazuar, ndërsa ndërgjithësimi në radhët e qytetarëve mbetet në nivelin mesatar. Për mikrofonin e Adrianet, intelektuali dursak Shpend Topollaj shprehet se mbajtja nën kontroll është një domosdoshmëri në situatën e pazakon të krijuar. Masat nëpërmjet detyrimit në këto kushte janë efikase, thekson ai. Janë plotësisht të nevojshme për faktin e thjesht se situata paraqitet shumë serioze. Pavarësisht se ne të pamësuar me këto pandemirat, na bëjnë qikë si përshtypje. Por është e vetëmja masë efikase, shtrëngesa, në përmjet detyrimit, njerëzit do të disiplinohen, do të binden dhe do të zbatojnë ato regullat të domosdoshme për ta kaluar me sa më pak dhimbje këtë situatë të pazakontë. Dhe krejt të panjohur. Megjithëse është një situatë e pazakont, Zoti Topollaj tregon se gjatë këtyre ditve është publikuar libri i tij më i ri i titulluar Dantja e të tjerë. Autori e cilëson një rastësi të këndshme ngjashmërinë me veprën Decameroni të shkrimtarit italian Boccaccio, i cili merr vëmendjen edhe në veprën e sapo botuar të tij. Është një koincidencë botimi i librit tim Dantja e të tjerë, ku ndër të tjera përmend edhe, jo përmend, po flas gjatë e gjerë edhe për Giovanni Boccaccio, djalin e një bankeri nga Firencia dhe të një franceseje, i cili me Decameronin e tij të shkruar brenda 3 vjetëve në harkun kohor 1350-1353, shkroi novelën e tij të famshme, jo novelën, po disa novela që morën emrin Decameroni. Edhe që flet për kohën kur një pandemi e tillë kishte pushtuar botën, mbas luftës që bën mongolët, të cilët e përhapën nga lindja e lartë në Krime dhe konkretisht në kështjellën e quajtur Kafas Fedosia sot, ku ndodhi ajo që tregtarët gjenovez qëndruan, por u sulmuan nga mongolët e dëshpëruar me katapulta me trupat e vdekur të sëmurëve dhe kur ikën me anijet e tyre drejt Italisë, përhapën atë sëmundje për të cilën bën fjalë edhe Giovanni Boccaccio në mënyrë të mrekullueshme përshkruan atë që ka ngjarë, kur populli me ignorancën e tij të asaj kohe, me mundësitë thuajse zero të ashtu, bënte edhe budallëqe në drejtim të ruajtjes nga kjo dhe 10 të rinj, ku 7 ishin vajza dhe 3 djem, takohen rastësisht në një kishë dhe për t'ju shmangur asaj historie që po shikonin e përjetoni ku njerëzit disin si mizat, mbyllen në një vilë ku e kalojnë këtë situatë larg syve të tyre me gëzime, me hare, me këngë, me valle, me goshtira dhe njëkohësisht vendosin që për të kaluar netët në ato 10 ditë, se cili të tregonte një histori, një novel, të cilat së bashku në 100 përbëjnë Decameronin e famshëm. Pra, motivi i tij ishte ky që sido që të ngjas, sido që të kapen njerëzit, duhet të gjejnë forca shpirtërore për ta tejkaluar veten, situatën dhe për ta marrë sa më lehtë ç'është për të bërë do të bëhet. Duke folur për aktualitetin shqiptar dhe më gjerë, Zoti Topollaj liston arsyet pse kjo kohë, me gjithë vështirësitë me të cilat po përballemi, ka përparësi. Kurse sot ka ndryshuar tërësisht kushtet. Ne jemi në një pafundësi bilet sofistikuar të mjeteve të informimit. Edhe kjo nuk është pak. Çdo ditë, çdo orë, çdo minutë ne sigur kemi në shtëpi, na jepen këshilla si të mbrohemi vetë, si të mbrojmë fëmijët, niprin, besat tona. Nuk është gjë e vogël kjo. E dyta, ne kemi mundësira ta kalojmë kohën në mënyrë që të edhe të mos mërzitemi. Ku kishin televizor në kohën e Giovanni Boccaccios, radio e mjetet tjera, e libra si që kemi sot, në këshu që edhe në mënyrë kulturuar dhe pa dëshpërim shpirtëror mund të kalohet kjo situatë. Kjo situatë e cila, me qënë se më po flasë për atë periud, ku Dante Alighieri kishte shkruar librin e tij të famshëm, Komedinë hyjnore, ndodhi kjo që, po, që u hap fjala që nga papa ishte Klementi i 6, edhe ai tha, të vinë, edhe pse jemi sëmur këtu në shpërhap sëmundja në Rom, të huajt vizitorët, pelegrinët, se ata do të shpërblehen duke kaluar jo nga purgatori në parajs, po direkt do të kalojnë në parajs. Qindra mijëra njerëz morën rrugën e Romës dhe përhapën në gjithë Evropën sëmundjen dhe u mërë në qafë trata njerëz. Pra, nuk është kjo situatë. Situata sot është krejt tjetër,
Dhe ne duhet jemi konshient për këtë që kjo do të kaloj. Në këndvështrimin e shkrimtarit, kjo periudhë vështirë do të kaloj. Por nga ana tjetër, mungesa besimit dhe shikimi i dyshimt kundrejt njëri tjetrit janë episode që do të jetojnë gjatë në kujtesën e gjithë secilit. Un kam vënë re këtë që një historian kur përshkruan këto historira të pandemive botërore, thot një fjalë, erdhi koha thot që edhe te komshiu dyshonim. Pra, kjo mbetet aktuale dhe sot. Edhe te njëri tjetrit duhet të durojmë, të dyshojmë, meqense e të ruemi, meqense sëmundja është e tillë që nuk duket, mua merdhi nipi me ti me bidje dhe rrinin ata po shkallëve unë sipër. E thoshte Rubini, po plaso nëna, i thosht Tatianës, të përqafoj. Do të thënë, kjo është situata dhe këtë duhet ta respektojmë, kjo do kaloj dhe do duket ashtu si që duke tërmeti një ëndër rekeqe, do duket edhe kjo një ëndër rekeqe, ku ne do kemi historira plot për të treguar, po mbi të gjitha të tregojmë forcën tonë, si thua, shpirtërore, të tregojmë forcën tonë morale, forcën tonë njerëzore dhe mbi të gjitha solidaritetin. Sot nuk ka vend për luftra, për fyerje, për batuta, për sharje, për acarime, për ngacmime, për provokime. Sot duhet jemi të gjithë njësoj, ashtu si kurse vendi jonë do kërcenohi nga ndonjë fuqi huaj, po e marrë metaforikisht, dhe të tërë do linim dallimet partijake, fetare, të bindjeve politike, do ishim njësh për të mbrojtur vendin tonë. Por Durrësin dhe qytetarët e tij, situata e krijuar është edhe më vështirë, pasi kjo është sfida e dytë brenda një harku të shkurtër kohor. Durrësi këtë mëngjes, për ironi të fatit, është një kohë aq e bukur sa edhe indiferentin më të madh e josh për të dalë. Kjo është e vërteta. Por tashi do bëjmë një sforcë të vogël. Nuk do t'i gëzojmë kësaj kohe, por do t'i gëzojmë faktit që po i rezistojmë këti armiku të padukshëm edhe do t'i dalim me sukses. Ka nevojë edhe për gjendje morale të lartë shoqëria njerëzore, sidomos këtu në Durrës që ne patëm një traumë shumë të madhe dhe ishim gjysmë të gatshëm pas goditjes fatale të tërmetit të nëntorit të vitit që shkoi. Jeta në qytetin bregdetar prej ditësh ka mbetur pezull, ndërkohë që krimtaria letrare vijon të marrë formë në studiot e shkrimtarëve dursak.